Jemi në lagjen 29 Nëntori, Fier, për t'u prezantuar një apartament, dy dhoma gjumi, dy tualete, dy balkone, kati 7 banim, në një pallat 8 katësh. Këtu jemi hyrja në sallon, pozicioni këtu është lindje. Apartamenti është 99 metër sipërfaqe brendshme dhe 10 metër sipërfaqe përbashkët. Dalja në korridor, që ndan dy dhomat e gjumit, kjo është dhoma e gjumit martesore, përsëri dritarja është në lindje, tualeti. Apartamenti është.